Tani e garantë telenovela kur rëmbehet një avion. E shpëton këta. Po, e shpëton forcat e Renea, në fakt është një stërvitje e organizuar nga forcat e Reneas, ku asiston dhe drejtori i përgjithshëm i policisë. Çka serioze situata. Po, pra. Le të shikojmë çunat në aksion. Çfarë do bëjnë në rastin e rëmbimit të një avioni? Janë pozicionuar snajperat. Po ska mjetë kuçot mira. Blinda me gjëra janë të organizuar. Ja ku janë dhe çunat që po lëshohen. Kam bërë kështu si me skuadra. Po, janë dy skuadra që po lëshohen drejt terroristëve të improvisuar. Gjithë organizim. Janë nisur nga Tirana kështu. Vash a vash. Ore, mos po luhet video kështu si me ngadalë, plak, sa është operacion flesh të pozohet apo. Sa të vjen këta, avioni ka ikur. Mbaj njëri tjetrin me dorë se mos u mbasin rrugën si në kopësht. Që unë a jebin që këmbëve. Po le, po ecin apo? Po ecin, po ecin. Edhe kjo muzika në stonë që më intriguese. Ndërko terroristët po trashen ati e blëndarë. Po presin këta. Po mësë janë të shkallë të rënda, pra ndajesin ka dalë. E, ajo është, ajo. Po sa të venë këta dherë dhe avioni, le da këthejmë të shikojmë se qa bëhet me kyurjet vërdalë. Flasim për ëndrat. Më tregoni disa të tjera ëndra që më shumë mund të shikohen. Më shumë. Cilat janë? Mbase nga përvoja juaj personale, nga ajo që keni dëgjuar nga mish apo nga njerëzit tuaj ta. Unë tregova pak më parë lindja e një fëmijës, lindja e një fëmijë në ëndër, absolutisht. Kush nuk shikon lindjen e një fëmijë në ëndër? Ëndrat që shohim më shpesh, cilat janë? Praktikisht rreth kujt tematikave rrotullohen ose çfarë mund të shohim në ëndër? Personalisht mendoj se kam diçka ndryshe, nuk e di sa vetë atë mund ta kenë unë që i vogël, kam pas parë ëndra sikur unë e dija që jam në ëndër. Dhe ndonjëherë kur ishin të frikshme, unë bëja disa truke që t'u zgjoja dhe truku më i thjesht është të hidhesh nga një lartësi. Kur unë u hidhja në një lartësi, unë u zgjoja. Teknike është kjo. Na ka ndodhur të gjithëve, është e vërtetë, na ka ndodhur të gjithëve që nuk e vënë diskutim edhe për ju edhe për zgjedhjen e veten time. Na ka ndodhur që të shikojmë në ëndër që jemi duke fluturuar dhe në një tjetër të kuptuar vetë në mënyrë të vetëdijshme që ke bërë një lëvizje në krevat dhe mua më ka ndodhur që të kam në fare nga krevati sa më duket se ka fluturuar. Ka mund cigare me kokë. Në pasoj. Le të themi sikur çapo bëjnë naçut, s'kan vajt akoma te avioni. Po presin të dalin terroristët. Po pra. Është një moment reflektimi. E qa po bëjnë aty? Po i qajnë gomën avionit. Po e shumë mundësi. Sigur të një shkallë me vete. Po. Po përsa ko duhet ta bëni këtë aksion këtë të që? Një një javë më se... A se po vënë shkallë, vajtë më duke. Hapi parë. Majtë gishta me sa siklet po një gjithë shkallët kjo më shumë. Mor jepi atyre shkallët. Shumë nga të gjithë, por nervozohet shefi aty. Po tunde dhe, s'po i durohet atë më.